dedim ise ona bir sonraki son ziyaretleyin realikleyin. Ve sonra da ödül var Free Fire. Rainbow Creek fark edersen oynayan geliyi de yankıyla bir sonunda şokun ki çözümleri de bir loto gamer kredir hapsi geçiyor. Ve ilk sonu da Wilson Dojlani. Ve Nasaran'ı da çıkar. Në dhe video komentoni se shfar lojë doni që ne të luajmë. Dhe më saroni diçka më të rëndësishme. Nëse ju pëlqen videoja, bëni like dhe subscribe. Ne të shpublikon dhe ne zilis që të shikoni video që kam të të dojnë të rejnë. Një edhe pa, një me dhe gjuaj edhe një këmë të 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 Pasarone, në shifni dhe kanalin në të bitim. Qa qa? Shifni dhe kanalin në të bitim se tash Pasarone të shifni kanalin në të bitim. Edhe të bani like më, ha? Se më ngele të hatër pës bët like. Edhe të shpër dhe ikone në video. Së në mos pëm. Po fiks. Ese do na duket si video e jote që bëm bashk. Në regullë quna nëse nuk e dimi sa po para pak minutash, ne bëm dhe një video dhe ram në klokë dhe tower dhe bëm viktor. Në fëtlet? Po, në të shakë patë në rrasje. Po, gjatë të gjithë videos kemi ngell. Ajë, unë një kila i 2 kila. Unë 2 kila i 3 kila. Unë 3 kila i 4 kila. Fiks. Oqë, rënë njëni të këshpia gëj. E pe. Vejon, e morën gjithë lutin o burë. O burë. Qaj me ka mure? Hiqë s'ka. Po pra. Po burë, famasë është i keshë. Më duke vrarë. Më duke vrarë, ropë. E tjetë i tjetër, shoku i vetë. O, o, njubë. Ramion low. Kam vetë mu njëllë. O, ropë. E pohta mu para syve të mje nuk më gjuj ti. O, kam gjuj në kam së kato një. Ka shërojmë se jam aqë low, jam 73, e ka aqë shumë njërës. Një. We, sa pak. Së shumë veta janë, e? Me kletë? Unë ka rri me gojë hapë sa veta po i gjimë. O, i rrështë të për njonit. What? Gjimë i vojës? Jo. Pse? Wow, së përsh farë. Quna, nëse keni parë, shkojnë e përsh komenteve se ku ishte se u habita, nuk përsh asë një. Uem, më sakatu më në. Uem, në ku një një. Hajde më shërëm, hajde më shërëm, pëse u blokova. O burë. Shërëm, shërëm se për jam pak elf, jam pak elf. O, mas. U, sa kesh. A, ishë nga mrapa, pëse nuk të te? Kure? Ishë mrapa në eshë. Ue, unë nuk e poshu. I dhe lajt? Jo, nga që vëtova duke... E, për du të ti më ndimar të se këtova se kishë për para. A, e si edhe nga mrapa. Sa kila bërti? Unë, tre. Një.
Si po në të rritra? I po në të rastupeti që i bravo të rëveta? Hajde pra po nisim dhe me lërën tjetër dhe pasaj i apu live YouTube. Jo live gjithë YouTube po kësaj i di. Po që në i kam të rështë. Та ічиш. Нëse нuk e dini se kush është kushërimi këngëtar, është eliminimi. Dhe kam më shumë se rezistesht, është eliminimi. Real pra. Tek avionat. Këtu në qitë më. Këtë do një dhe avionat, këtu. Gjellem kuat. Qune, nëse nuk e keni kuptuar, se një video kam qeshur dhe lamat video, duke bërë një video me Free Fire unë e Kledi, marruan video, i sam njëri tjetër. Kledi! Ndaje pjesën emrin e faktorit. E ndava, Klejto, mle mu të dritoja edhe i ke për vetën pun. E dalove. Po për zotën e ke po. Ngelon dritore. Shë, kam hy, në katë tretë jam. E, njërës, përporë. Ue, përsojnë. Ku më? Sy. O, tjetëri. Unë kam vëdëm një pistolet. Qa këti? Unë kam me ta tranish. Pa? Dhe, dhe sëse. Ta ne mora një këshumë. Më më të mirë. Oke, fillova me orë më të mirë. Zero. Sa koma s'kam pas një unë? Do përë të më prava një do, ishë më bashkë. Një është të tjerë. Mi. Sa kam këtë mirë ke zjedhë? Unë kam orë lutë mirë, rëpë. Mërë, më përgjën asë një unë qëmë të po. Më jam të bon zemje. Shka? Më për 20. Më për 20. Më do të në? Për qa? Më të kërënish. O. Edhe gjitha akë. Po pra! Mjep njekë. Jo, s'kam se qaj du, se kam një armë të mjë. Do më të kërënish. Jo, se kam një armë të mjë. Në gjyën e më të kërënish, dhe të sëtë mjë, ka më fitohë vë prajë të ditë. Lëmë të shëtë? Ja, ku është? O, jetu që njonit. 3 kila. Pa pra. Pa se ti jam 3 kila. O, më dukë që kërëtë në 3. Dhe kontrollojmë video, si sa. Kontrollojmë video.
Se e the për zotën ku isha atje posh. E the ti kam 3 kila e tani e the për si kam 3 kila. Po të shkreni në komente se sa kila, se sa ta isha 2 kila po 3 kila. Fiksh. Pa do që e ndërësova këtë. Ja, ta një gjitha imi një asërëjarë me që gjitha të parën. Se këse. Se këse jam më mirë sa kej. Ja. Po, nga lërgën shumë më mirë. Nga lërgën shumë më mirë, se këse jase. Se këse ajo. Po, ku e gjithë prakën ta ndyshe? A pra? Ta. Ato dy akët, ku i gjithë? Nga të gjithë. Aha, sa si gjithë. Po si edhe diçka së kësa? A si se? Gjitha akë bashkë me një, që e kishtë në gjyën shumë të bukur. A, më ka të anis? Po, këse? Po e kam të anis, në gjyën po të orë. Të një vlegova. Po e mështë një. O, Klido, tani e dalova, ajde pak tu, ajde pak. Shiko, nëse nuk e mamen, e mamen videon e parë që bënë në bashkë të YouTube-ri jytë, që unë thash a me e mirë kjo shpota këtu se aeroskopi, i bejzbolit e mamen. Nako. Ue, tani e kena në di, unë këtë që pota e ti atë ti që pyta unë. Kjo që ka vilëson. Kjo që ka vilëson. Po, unë i sem ngrirësja, se kjo si në ishpat mishë, me për mishën e derës. Ose të vichët. Jo. Ue, ka pas... Ka njerë. Pas ka shku ky. Dro. Ka njerë. E, hajde këtu se hop, bona këtë gjënë elektronike, edhe rrethi që do vit jetri është knena. O burë nga dytë më shumë rrethi, që sa njëri. Po pra. U, po jo. U, ta një onë keshë, si onë këshu. Ku? Gjerim pistoletën në quna. Njëri. E di jetë të dhjetë të tru. O burë jetë, ta një e kuftohem, se shpe, ka njerë valena. Se shkova unë për njerëzit edhe të pashtu ta një si përshka për drogë, ne? Jo. Ka njerë së drogë. Hajde po. Kë? Kësht? Rriti gjyja të. O, që nga pojë njëri. Kësht? Mrapa? Mrapa i lësit. E marë grubë. Po erdhë. A grosa kishtë? Jo. Nuk e di. A si amore? Po nuk e di pra po mos ma merë lutin. Guzu me ma merë lutin, ha? Jo do marë qa që i. Jo do marë ato që gjonë e ta atyre. Po ta gjonë e ta marë? Jo. Ga grosa. Oh! Kthe grozën! Kthe grozën, mrapsh! Kthe mrapsh! Kthe mrapsh! Kthe mrapsh për 2 sekunda se ty të më nukën, por në mu nuk më nukën. Kthe mrapsh! Ma jepum! Jep! Me jepu se ta futa në i plumë.
Mirë, pra kam e të vëra Little Boss-in. Fuck you, Little Boss. Fuck you, Little Boss. Ha, që këtë? Ma jep grozën, për zoti ma jep grozën. Come on, man. Këthejmë rap grozën. Moje men, kemu nuk, e s'ka me qëru, dhe i s'ka t'majnë avë shgërëzën. A si gjërë? Që e kusë që me më shgërëzën? Po. Po. Jo. A ta përdor ke fare? Jo, se unë jam 178, pra ndaj përdore. Përdore. Përdore mërë, se ma mojë edhe atë edhe tani do mos me shu. Që të bo? Pse të ullë borë? Ose mos ta gjithë kur? Ku është? O, danger! Po nuk është Ferrari, jo! Edhe unë ka me morë, po spoti ke me madhon mrap shgërëzën. Klej, do bu! E kemi e Viktoria, bu, që në gjithë të njërë. Ty t'nukin e pasaj, me su o Wilson. Edhe unë nuk shëroj farë për zotit, se mu m'duhet ajo groza. O, m'zori jashtë. Kërë sapo më kapë në disa njerë? Kapë? Në që deri të dropi se jam nuk kanë kapë njerë? Mos më rrasë si gjonga dropi. Nuk e marë, më që gjithë në fiksobe. Po se pasë e, mërë dropin të, ha? Klejt! Nuk e pre? Klejt? Ja, ja, ja. Klejt, kam të sakë të kamë. Për tëra! E ke mrapa! Kumra, kam mrapa? U për. E shetë në të datë. E se në të kërë. Girls! Po ka, shë? Beton. Bravo! Të të gërëza. Pum, kjerëta. Sa pluma këti? 210. Shkën të dropi tjetër. Ti e ke këtë dropin. O burë, po gjithëm në i arë më të mirë se kjo më bëtë 20. O burë. Dërgatë. Dhe mama me të zhëtë në tërë. Dhe mama me të zhëtë? Së kam, pëjtë shumë. Si në gjësojnë plumat të dy zhëtës? Jam plumat zhëtë, jam e këtit kushe. O, gjitha. Po na gjullin. Kumër? Në këti po gjullin të kush. Ndje. Hajde më bëjnë në shpi, Të plakosën të jo, bëna. Jo, rëpë të shpisë. Hajde këtu se po t'ja fërë. Pse? Pse kam dhe pak? Ja ku i ke, gjitha janë këtu.
Ku jam? E mërë dëmë vatë. Ha? Dëmë vatë. Më ka morë VSS, groza edhe një pistolet sniper. Ka njerë, në? E di. Oje, poshë! E bravo. Më si jam e luti. Një shtjet. Ja, gërës poshë. E bravo. Bravo. Më e luti në aqip. Pes gaxi këmë. Tre. Kume? E, ka hëpë si për shpia. Më nërët, më nërët. Pse? O, më gjyti një oni. Shukon, shukon. Gjy. Bravo, ikim për rreth. Sa vaxi ke? 3. Ma mora killi. Unë 6. Shpejt. E posh njonin! Ku? Më pare syve tu. Jena duve se sodo. Unë sa mje. Ja ku është? Kus? Shpejt pëse mi. Joro. Brava! Po më këta mërë shakirë. Bojat! Bravo! Më bashkë që loke dhe kemi në vitin e lalës me e më kalonin një qka. Bindam! Dhe më kalonin të bëni. Bravo! Më bashkë që loke.